Me dira më ashtot, a e ke takuar se ti e ke dhe mikat e. Kjetë njëtë në dashuri që kishe vitin e kaluar, që ma shpreve mua aty, po, ka rëndo pak dashuria. Se... Jo, gjithmonë njerëzit janë me të njëjtin afërsirë. Po besoj ti e ke me këtë. Tashi, ky është ngacmues shumë i madh. Unë mundem t'i përgjigjem me të njëjtën monedh, kupton? Po... jo. Si duash, përgjigje është ende edhe. Po do mundohem t'ja jap përgjigjen... T'ja jap përgjigjen serioze, po pa u bërë edhe unë qesharak, se këto përgjigje serioze... Bëjnë edhe qesharak. Jo. Serioze e përgjigje. Jull, aji është fatkeqi më i madh i këtij veri. Po pse miri kanë shkuar punë? Tashi ti më pyete mu si ja bo me... Ai ishë bërë një nga lidet më të mëdhenj ndërkombëtarë, ti më thua mua. Dgjoj, ti më pyete si ja bo me këto 1000-2000 vet. Si ja bën ai, thuaj, me gjithë të... Si ja bo ai me gjithë ta qenë... Po e ma pjesë ndërmuze e kalen të ikë. Me gjithë ta qenë që i sidhen. Pjesë ndërmuze e kalen të ikë, mo, ka apë portat edhe i ka nikur dhe... Aty, vetë mund dhe ti kemë betur, nëse ka të pojmë atë. Edhe e vajzat që venë për shkollë aty, gjitha, vajzat e djemë që janë betur këtu, këta po, këtë kamerave dhe ne, se njeri nuk ketë dendur këtu. Që që në këtë pikpamje, fatkesit madhe nuk e ka aji. A, por portat dhe la, ka nikur. Nuk e shoqë që nuk thua do të gjerashim. Jo, unë këtë punë e portave, Shqiptari e mban shumë punë e mikut. Këtë, ja, nuk ka punë ajo, nuk është, ja, unë... Gjithë historia fillon dhe mbaron pse ikin njerëzit. Njerëzit ikin nga rrenat. Njerëzit ikin sepse perspektiva e tyre i duket e pavërtet. Unë shumë mendoj. E drama në kampin e malë do me na fut, e drama do me na fut në Europë, që është zgjidhja më e mirë për ne. Në kamp është edhe Europa, a është kamp? Po ku është problemi e Europës? Ka pasi firmu në PE në Greqi. Dhe ajo firma në Greqi, unë nuk e dija se isha i ri, para 20 vjetëve e kam pas, shumë i fort, që unë me atë Rozafa e PE në Greqi, me i copë letër greke, mu shkoja në Itali. Dhe me atë njip të Greqis, unë blia peshk në të gjithë portet Italis. Shkova në Spanjë, më thanë mu, ti e ke firmë në apënë në Europë, blia peshk. Shqisja nga Greqia, blia, ikja në Gjermani, ikja në Francë, me co pletër. Hyja, dilja, s'më hapte njëri kamioni, nuk më shikonte njëri i fare. Dhe imaginoni ju rini, s'po të hapet Shqipëria dhe të futet në Europë, që anë a gjenë ne? Ne me një co pletër, do lëvizim gjithë Europën. Dhe unë mendoj që gjithë shqiptarët që janë në emigracion, që janë ajka këti venit, në momentin që ne do të hymë në Europë, ata do të kthehen, po do të kthehen me ligjet e Europës këtu, nuk do të kthehen me ligjet e këtyre që shifti këtu, se ne themi, pse mundohet e drama që të fusi në kampin e madh të Europës, që i doli fyti aman aman dhe sfida ati njeriu, është të fusi Shqipërinë në Europë, dhe ju duhet të kuptoni, dhe ju duhet të kuptoni, që kudo që t'jam bathi ju, si shtot ylli, në për Europë, që t'jam bathi nesër ju në Europë, ju kur Shqipëria të marri legislacionin e Europës dhe të bëhet e barabartë në çdo cop letër dhe të bëhet e barabartë në çdo ligj, ju e kuptoni që jeni qytetar europian dhe nuk jeni qytetar të një vendi të izoluar me këta njerëz të pangopur që ju elmojnë gjakun për ditë. Dhe arritja më e madhe është që ne të hymë në Europë, të jemi të barabartë me ligjet e tyre. Të lëvizim, të hym, të dalim, të lëvizim kapitalit, lëvizim ne. Dhe ëndra ati njëriu, forca e ati njëriu, është ëndra dhe forca e rilindrave tanë, që Zoti e ka pru në këtë vend, për të na fut ne në Europë për që njërës lirë. Dhe unë për ja u garantoj juve sot pa yllit që më gacmon ylli mu, që unë personalisht i besoj ati njëriu, dhe do 34 vjetë që thotë, deri 2030-ën, dhe do të luftoj me gjitha forcat, që ai njeri të ketë mundësi ta fusi, dhe në rast se nuk hynë Shqipëria në 2030-ën në Europë, po ju garantoj unë, që unë i pari do t'iki me fmit e mi nga kjo vend se nuk shofë më alternativë, që mund të ri unë me këtë media dhe të ri edhe me këta këtu. A shikoni këta këtu ku janë, a shifni këta këtu, a shifni këta tjerët ku janë këtu, që janë gjithë palet i soj. Ore, këte nuk e ke vend t'i e dramën këtu? Ja, ku e ke?
Të lartë e ke vënë. Ja ku e ke bën normal. Ja ku e ke. Po ky e ka. Simon Trigu i pa. Ti çaj ke vënë në Shqipërinë, ku që e ka bërë aty, çka ka bërë? Çka ka bërë valla? E ka bërë duke pikturuar, duke pikturuar Shqipërinë për ta futur në Europë. Kuta apo ja. Edhe këta ti kam staku këta. I vin vërtet. Po pse ke edhe këta tjerë? Pse shef këta tjerë ti? Ti shef e dramën tim. Fash pra tani këta podat atë, ja e di. Jo më shivi këta poshtë, lëro këto podin. Ai e buri fort, sala e buri fort, shivi këta poshtë. Flamurin thua ti? Po le pa flamuri ka net bestik, flamuri e kokra djali. Flamuri dhe et paloka i ka net bestik, bravo qoftë. Shifi këta tjerët. Shifi këtë si shifi kët që thot ka vu PL-n. Shef këtë tjetrin këtu? Kush e ka vënë? Ky e shef kët. Gazbardin këtu e shef apo? Gazi, po, gazi ka. Se ky e ka kap në dorë PD-n time. Ës PD-ja ime ajo. Shef kush e ka kap në dorë? Gazi. Jo nuk e kap Gazi. E ka kap mënyra se si sillen këta me 10 palporta. Po për Lulë Bashën që mendon se dame. I morën dhe vullën tani dhe është gjendje shumë e keqe. Për Lulë Bashën mendoj se ojse ty. Tradhës. Tani spaku tani si mendon? A kam drejt to që flasun? Jo më këto. A kam drejt unë këto që flas? To tani të drejton ty po nesër po ja mbathën Luci e përgjegjës. Kush? Këto. Ti ja mbathën më. Po ja mbathën jashtë. Ku fit janë të hapur më digen? Dakor. Por ama në qofë se ne hymë në Europë, këto vinë sepse kanë garancit e ligjet e Europës. Kush do t'i zbatoj ligjet? Do t'i zbatoj ligjet e Europës ta që shef tuti? Këta do t'i zbatoj ligjet? Si me nëndi? Apo do t'i zbatoj këta tjerë tu? Kush do t'i zbatoj ligjet? Cili? Po të që ke gjetur të një ti gomari, po gomari Amerikanë të kanë... Gomari jam unë, më kanë në flamurë. Gomari jemi ne që punojmë. Po, që ti gomari nuk bërë shkotë. Janë bërë Amerikanët, e kanë në flamurë. E kanë flamë, o zotri, gomarin e kanë simbol. Dhe partia demokratike, për zgo, a republikane. Po për republikanët. Po e kanë simbol, ata nuk e kanë... Po janë burat menëshme, ta. Sepse janë gomari që në puni shketi, më gjithë ditë natë. Pra ne e ka vu, po normal. Këtu, këtu, më gëmë... Tani, ti, spako tani, qëfar me ndonë? Si të duke në time të spako tani? Drejt me thënë. Spaku... Një institucion që thonë që do këtej drejtsin në këtë vend që jetojmë ne, spaku... e të gjithë, si e mendon tani tek? Spaku po krijon ekuilibrin e pushteteve. Ekuilibër thua? Unë mendoj që po krijon ekuilibrin e pushteteve sepse deri dje nuk ka pas drejtësi, ka pas tallava. Thonë që nuk e komandon as Edi Rama, thonë po e komandon Amerika drejt për drejt. E ke dëgjuar këtë vërtet ti thua? Jo, i kanë dhënë garanci dhe komandon fakti, e komandon e vërteta. Amerika thua? Cili e vërteta? Cili se e vërteta Amerika? Olla, e vërteta është fakti dhe ligji. Fakti dhe ligji thua. Unë shumë mendoj. Ata njerëz atje që përmen Amerikën, unë kam parë një qytet vjetër kur kam shku, e kishin si muze, dhe kur kam hy brenda, e kishin lënë si moket mall, qytet kaubojsish, godina e parë ishte gjykata. Gjykata. Godina e parë ishte institucioni i gjykatës.